Do thot pikëspari sepse ata janë gjithë antar partia ata që ndërhyjnë, ata deputet. Por partia në këtë rast janë vetëm dy persona. Është Zoti Rama dhe Zoti Balla i cili ka tashmë që ka marrë në kontrol një sektor ose një segment të kësaj partie për tërguar dhe pushtetin që ka. Ta nuk pyesin për ligjin, ta nuk pyesin se si është i organizuar dhe institucioni. Se institucioni ka një rregull, ka një kod ligjor. Që po, normal, edhe policia ka ligjin mbi tavolinën e vet, edhe kurin undërhyn deputetët, edhe kurin undërhyn politikën. Këtu bëhet fjalë, ka përcjellje tek ministri, pra. Ministri realisht e organizon punën, por nuk mund të merret me sa ndërhyrje ka, sepse ka një përcaktuar dhe cila është shkelje, cila është thyrje kodit dhe gjithçka. Këta kanë dalë mbi çdo lloj logjike. Dhe kjo tregon që Partia Socialiste tashmë ka hyrë në një fazë krejtësisht tjetër. Në çfarë fazë? Dhe është faza për pushtet brenda saj. Pushtet brenda saj. Po, pa diskutim, sepse këtu grupet saktuar brenda forcës më të madhe opozitare kërkojnë të marrin kontroll partinë duke dëmtuar edhe pushtetin. Unë mendoj që Zoti Balla është viktim tashmë. Ndoshta kush janë këto grupe? Po grupe, unë mendoj që grupi i parë është grupi i princit. Që i konsiderojnë princ, edi konsiderojnë këtë bashkisë e konsiderojnë princ këta. Erjon Velie? Po. Kush e konsideron princ? Po, në media, në brenda PS-s, ka një, i thonjë, princi këta. Dhe princi tashmë ka fillu është futur në loj. Po të shosh gjithë aktorët që kishtë e rival, princi janë rëzuar, si Gursha. Tashmë ka ngelur Balla dhe ka ngelur dhe Balluku. Balluku, princi nuk e konsideron një faktor të për të rëndësishëm brenda Partisë Socialiste. Princi i thua Erjon Veliaj, se ata që në ndjekin... Pa diskutim, Erjon Veliaj, a e ka brenda... Vetë socialistët i etiketojnë si të tilë. Mbreti i princi. Do të thënë, është futur PS-ja, është futur në një loj, në një loj konjunkturash, ku e gjithë këto denoncimet që shehë, që media, gazetarë, dosje, investigime të tjera, është një loj për të rrëzuar mbretin dhe njerëzit pikëspari që janë afër që mbrojnë mbretin. Dhe Tajland Balla, i vetëdijshëm për pozicionin që kishte, doli si një mëkëmbës si mbretit dhe deklaroi atë deklaratë që bëri. Tajland Balla mëkëmbës si mbretit, thotë. Okay.